Para 3 mujve më kanë ndru jetë nona, jam kanë shumë e lidhur me nonën. Ditët po kalojnë, ti nuk je askund, koha po shko në vetmi, ende me mban shpresa se ti do t'më kthehesh, e t'më sjellësh lumturi. Ditët po kalojnë, ti nuk je askund, koha po shko në vetmi, ende me mban shpresa se dit do t'më kthehesh, e t'më sjellësh lumturi. Ajo ka pas një smundje, do më thonë të semrës që 2 vite, dhe kështu që ka pas nevojë për kujdesin maksimal. Kështu që unë kam qenë krohi i djathtë i sajna që ta kem kujdesin maksimal ndaj sajna. Ke telefonin edhe YouTube edhe gjitha këngët e mia i ndëgjaj. Ditët po kalojnë. Ajo këngë gjithmonë i ka pëlqyer. Ajo ka ndëgjuar ndoshta unë edhe kum kënu atë për atë. Të pas parasysh që të bjen me kënu krejt vera njuve që kënani muzikë patriotike, ju bjen edhe Gjastinës Dimnit se kena festa jashtëzakonisht shumë, sot bjen kohë me da për familje. Po gjaj do më thonë kohë edhe për familje. Unë jetoj do më thonë me prindë e mi, para 3 mujve më kanë ndru jetë nona, kështu që jam vetëm me babin edhe me kunatën. Dërsa 2 vëllezërit i kam jashtë, jetojnë njërin në Austri dhe tjetrin në Itali, me familje, kështu që gjejku, do më thonë, edhe për familje. Sot ka ndiku nashta kjo pjesë që ose me lun pak muzikën, më distancu pak me një farforme? Po ka ndiku shpirtnisht shumë, edhe psiqikisht po ka ndiku, sepse është sikur ta mesh një pjesë të zemrës, edhe një pjesë të ale, kështu që ka qenë e vështirë për mu, mirë po falë miqve, shokëve, dashamirëve edhe që më kanë dhënë krah, që duhet pa tjetër me punu dhe me jetu. So ka qenë përkraje nana për ty? Krejt e dina që neve vajzat zakonisht nanat na përkrajnë ma shumë, po edhe babat. Po nanën dyqysh e kena ashtu për gjithë të cilin problem, gjithë të cilin ngajle drejtohem të ajo. So ka qenë përkraje ajo për ty? Ka qenë shumë përkraje modhe dhe unë jam kanë shumë e lidhur me nanën. Ajo ka pas një smundje, do më thonë të semrës që 2 vite, dhe kështu që ka pas nevojë për kujdesin maksimal. Kështu që unë kam qenë krohi i djathtë i sajna që ta kem kujdesin maksimal ndaj sajna. Edhe pse edhe vëllezërit më kanë ndihmu financiarisht dhe motrat e gjithë, po unë jam kanë ajo që jam kanë non-stop me ta. Kështu që ka pas nevojë shumë për mu, po Zotit nuk mujtë më jam marrë me zë. A ka pas naj këngë ose naj diçka që i ka pëlqyer jotja, ashtu dhe nashta të ka shni me kënu ma shpesh? E merr ke telefonin edhe YouTube edhe gjitha këngët e mia i ndëgjaj. Cilën këngë ta ka preferu kështu që nashta edhe sot kur e ndëgjon gjatë këngë ta kujton ata? Ditët po kalojnë. Ajo këngë gjithmonë i ka pëlqyer edhe edhe të ka shni nashta me kënu ma shpesh? Ose e ka ngu me YouTube? Edhe kemi kënu, ajo ka ndëgjuar ndoshta unë edhe kum kënu atë për atë. Kështu që ka qenë kënga ditët po kalojnë, kështu ka qenë edhe kur e ndëgjoj tash, dyqysh e ndina shpirtni shumë. A e kënon e herë ma atë kënga, a ke kënu tash ma në herë? Jo, nuk e kam ndëgju, pisi ka ndru jetë, nuk e kam, sepse prekem shumë shpirtnisht. A kja kështë e kushtu një këngë nanës? Normal, si më kone gjallë, si mos më konë pjesë e jetës, normal që i dedikohet këngë nanave gjithmonë prindve, po a e kishe bu një këngë për ta? Se mëso a di deri tash nuk e ki? Do ta mendoj një tekst shumë të mirë, do ta bëj një orkestrim të një orkestrus shumë i mirë dhe do ta bëj një tekst mirë, kështu që e kam menduar edhe këtë pjesë. Kështu që pas ke me dëgju edhe një këngë prej teje për nane? Patjetër. Në letar më të afër.